Kreu i përbërjes para prake parlamentare, Trajko Veljanovski, akoma nuk ka vendosur për ditën e thirrjes së seancës konstituive. Nga kabineti i Veljanovskit përsëritën se fillimisht presin mandatet e verifikuara të deputetëve nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe pas asaj do të përgatisin seancën. Jo zyrtarisht mësojmë se nuk përjashtohet mundësia që seanca të jetë ditën e premte. Kushtetuta parashetja seancën konstituive ta caktoi kreu i përbërjes paraprake të kuvendit, e shumta 20 ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve. Përderisa nuk caktohet seancë konstituive në afatin e parapar, deputetat vetë mblidhen dhe e konstituojnë kuvendin në ditën e 21 nga mbajtja e zgjedhjeve. Në këtë rast seancën e cakton deputeti më i vjetër. Përderisa pas skadimit afatit për ankesën mbetet e njëjta gjendje, gjithësisht nuk kemi ankesa nga barcit e listave të kandidatëve. Kjo do të thotë se dhe rezultatet e njësisë së gjashtë zgjedhore do të mbeten përfundimtare. Me këtë nesër deputetëve do t'u jepen vërtetimet për përzgjedhjen e tyre. Gjithësisht të gjithë deputetëve të gjashtë njësive. Komisioni Shtetëror Zgjedhor do t'u dorëzojë vërtetimet gjatë ditës së nesërme, deklaroi Luka Guguçevska, zëdhënëse Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Komisioni Shtetëror Zgjedhor duhet të dorëzojë në kuvend mandatet e verifikuara të deputetëve të mërkurën. Në rast se ndonjëra nga partitë dorëzon ankesa që kanë të bëjnë me rivotimin në vendvotimin numër 2011, atëherë në kuvend do të dorëzohen vetëm mandatet e verifikuara të deputetëve të njësisë 1, 2, 3, 4 dhe 5, si dhe deputetët e njësisë së 6, mandati i të cileve nuk u rrezikua nga rivotimi. Deri tani në Komisionin Shtetëror Zgjedhor nuk ka asnjë ankesë.